Shqiptarëve u masakruan në kuptimin e plot fjalës, një pjesë u përgosën, një pjesë u vranë, një pjesë u keq trajtuan dhe një pjesë u dëbuan erdhën këtu në Shqipëri. Pra, pavarësisht këtyre episodeve që këto janë hera herës le të themi të pranishme në raportet midis shteteve, raportet midis grekëve kanë qenë përgjithsisht raporte pozitive. Ato dhe shqiptarët dhe grekët, kur flasim për shqiptarët dhe për grekë, kanë qenë miq. Është tjetër gjë politika, është tjetër gjë politikanët, janë tjetër gjë qeverit, kur siç e tha me shumë drejt profesor Milua, që qeveritarët dhe qeverit interesohen për vota dhe për vota ata shesin edhe vendin në një farë kuptimi. Kurse njerëzit e thjeshtë janë ata që bëjnë krushira, që bëjnë vëllamërik, që bëjnë miqësira. Me që thatë krushi, pa. Në këto momente në një nga kanalet më të njohura greke, mos gabojnë në Mega, apo nuk jam të më thënë nga këto që dalin edhe në platformat digitale shqiptare, është duke u transmetuar një serial humoristik Krushit nga Tirana. Bukur fort, ja shikoj. Ku edhe aktori kryesor me gjasa është shqiptar me sa pash nga traileri i filmit, i serialit. Pra, këto janë raportet midis shqiptarëve dhe grekëve. Unë këtë gjë e kam thënë shumë herë dhe ndjej kënaqësinë ta përsëris gjithmonë sepse kjo është e vërteta. Dhe ne nuk duhet të identifikojmë raportin e politikës dhe të politikanëve me raportet e shqiptarëve dhe të grekëve. Janë dy gjëra për fat të ndryshme, për fat mirë dhe për fat keq njëkohësisht, që s'kan të bëjnë me atë lidhjen e vërtetë të shqiptarëve dhe grekëve. Tani të kthehem tek ajo që përmendëm, te Fuat Boçi dhe tek vizita e Karolos Papullias në Shqipëri, që ishte një ngjarje që u përjetua jashtëzakonisht shumë pozitivisht, sepse vinte në një kohë kur marrëdhëniet shqiptaro-greke ishin në zgrip, kishin një problematik të ngarkuar, kishin ndodhur disa ngjarje përpara derës së ambasadës shqiptare në Athinë, të cilat u ka përcyen fal një mënshurie që u tregua aso kohë nga disa njerëz këtu në Shqipëri dhe që gjetën mirë kuptimin e plot nga homologët e tyre në Greqi. Në atë kohë ishte Reis Malilia dhe unë kam kënaqësinë ta përmend si një njerëz shumë i mëndshëm, shumë i ditur, shumë i ekuilibruar dhe shumë njerëzor. Ishte ministri i punëve të jashtme. Dhe gjykoj që nëpërmjet forcës do t'ju akuzojnë për revizionist, qofse po s'ka gjë, unë pranoj akuzën. Dhe Reizi gjykoj që reagimi nëpërmjet forcës, domethënë nëpërmjet veprimeve simetrike nuk çonte gjikundi. Dhe i mbushim mendin udhëheqjes shqiptarëve asaj kohe që ne do duhet që jo vetëm të mos acaroheshim dhe të mos shpreshim ashpër ndaj asaj që ndodhte, që ishte një incident në fund fundit, por ne do duhet të ndërmerrim një hap të madh të rëndësishëm në raportet me Greqinë. Edhe i propozua palës greke vizita një delegacioni qeveritar shqiptar të kryesuar nga Muhamet Kaplani, që ishte aso kohë zëvendës ministri i punëve të jashtme. Dhe u bë vizita dhe ishte befasuse në rezultatet, sepse pala greke priste që pala shqiptare do shkonte tash me thik në gojë që të turej të thoshte ç'është kjo që bëhet, se ishin hedhur bombat e drejt ambasadës, që ishte qelluar me armë në drejtim të dritarëve të ambasadës e tjera. Delegacioni shqiptar këtë e injoroi fare dhe u shpreh thjesht vetëm për domosdoshmërinë e instalimit të raporteve miqësore midis dy popujve që e duan njëri tjetrin dhe që kanë qenë gjithmonë me njëri tjetrin. Kjo bëri përshtypje të jashtëzakonshme, sa që pala greke kërkoi që të kthente vizitën mbrapsht. Dhe në këtë kuadër erdhi Karolos Papullias në Tiranë me delegacion shumë të madh, ku kishte shumë njerëz, po midis tyre edhe spaku 4 ministra. Midis tyre ishte edhe ministrja e kulturës Melina Mërkuri, një personalitet që unë pata kënaqësinë dhe privilegjin të takoja nga afër në ato aktivitete që organizuan, dhe një njeri shumë mendje ndritur dhe shumë largpamse, e cila edhe në atë vizitë u përpoj të kontribuonte që raportet midis Shqipërisë dhe Greqisë të zbuteshin, dhe jo vetëm zbuteshin, por të merrin kthesën për mbarë. Dhe pikërisht në krah të Melina Mërkurit dhe në krah të Karolos Papullias ishte i madhi i ndjeri Fuat Boçi, i cili ishte thirrur dhe ishte kërkuar pikërisht nga dega e punëve të brendshme të Fierit me kërkesën e vet Papullasit që e kishte si vëlla, sepse kishin pirë gjinë të njëjtën nën. Historia e tij pastaj ishte e bukur, më dhan tollonin për të marrë moll, më hyen në shpinë, më hyen në shkallën e pallatit e tjera tjera, domethënë se vajti për vizitë në Fier, ë? Dhe ajo që unë doja të ndija ndukje këtu në këtë emision, ndoshta dhe është thënë, por ju e thatë shumë që ka dhe të rinj që na ndjekin dhe që nuk i din këto gjëra, ishte hera e parë kur Melina Mërkuri këtu në tokën shqiptare
konfirmoi që ishte shqiptare, ishte arvanitas. Dhe u krijua një atmosferë shumë e bukur në Hotel Dajti, ku dha Darka, kishte dhe orkestër, njerëzit u ngritën, kërcenin, këndonin, dhe Melina Mërkuri që ishte njëri i arteve. Po, por në ato kohë po të të kapnin me një radio Iliria duke dëgjuar muzikë greke. Të ndryjë një moment për të dëgjuar element me lejen tuaj, kështu apo? Pa diskutim. Bisedë kemi. Babai Melina Mërkurit ka ardhur në Shqipëri në vitin 1959. Ka qenë kryetari i dhomës tregtis i Athinës dhe ka ardhë këtu për vizit zyrtare dhe ka nënshkruar mraveshje. Në 59? 59, 1959 ka qenë Tiranë. Shumë interesante. Babai Melina Mërkurit. Dhe Melina duke qenë temase e emocionuar, po dhe entuziasmuar, por edhe... Dhe e bukur. E bukur yllë, por ishte më shumë edhe e çliruar nga, e relaksuar totalisht nga emocionet nga gjithat, duke kënduar e kërcyer aty, në një moment dhe unë kisha fatin që kisha shumë gati për balë. Se ta tre herë përsorit, të kisha fatin privilegjë. Po sigurisht i kisha... I ka mosha këto i dashur mentor. Po, edhe aty ajo tha... A e dini ju që unë jam shqiptare, thë? Jam arvanitase? Në atë ko, askush nuk e dinte prej nesë. Të ishte një befasi. Edhe tha, gjyshe e onë, thë, gjithkohën, dhe në Nabilena fliste shqip në shpitë. Dhe unë, për fatë të keqë, për shkak se i ka lëviza, mbaj mënd vetëm një fjalë nga ato fjalë që na thoshte nëna, po është një fjalë keqe që unë se them dot kur na çortonte, që unë nuk e them dot për respekt të telespektatorëve. Muçi muçi. Po mirë, e kuptoj, domethënë kështu e tha ajo. Kështu e tha, po. Dakor. Pra, ishin kohëra kur kishte filluar krisja përmbar, për mirë edhe në politikën shqiptare dhe greke. Për fatin e mirë të shqiptarëve dhe të grekëve. Politikanët filluan të reflektojnë, të kuptojnë se me shigjetime në distancë kundër njëri tjetrit, nuk arrihet dot as synimet e politikës, pa lejmë ato dëshirat, realizimit dëshirave të popujve, shqiptarë dhe popullit grek, që e duan njëri tjetrin, që e kanë respektuar njëri tjetrin, që e kanë ndihmuar njëri tjetrin në çdo lloj situate. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.